Disa qindra mira shtëpi, shkolla dhe spitale në Ukrajin ndodhen në erësir, teksa sa dimri është tek dhera. Sulmet e dhe fundit me dronët vetë vrasës iranian dhe infrastrukturës energjitike e kanë lën atë të të coptuar. Presidenti Ukrajinas që akuzon Rusinë se ka bler 2.000 dronë të tjerë nga Irani, ka parelemruar Izraelin dhe botën për pasojat e aleancës Moskë dhe Iran. Ja këdumajte, a qimë Rusia platit Iranu za cë? Si me ndoni se e paguan Rusia e Iranin për këtë ndihmë? A është Irani interesuar për parat? Nuk paguat me parat, por me asistencë ruse për programin bërthamor. Ky është e i bje së tyre. Një aleantës që nuk do të kishtë ndodhu nëse politika në tuaj do të kishin marrë vendimet në kohën e duhur. Vaqë politikin u odne odnele shërishin. Ndërkohë, Rusia vazhdon transferimin e popullsisë nga Kersoni për shkak të avancimit të trupave ukrainase dhe ka akuzuar Kievin se po prodhon bomba me lëndë radioaktive. U nas jest informacje, konkretne informacje të nasitëll në kemi informacione konkrete se institucionet shkencore në Ukrajinë e në gjëndet të prodhojnë të tila bomba. Informacionet të cilët i kemi verifikuar për kanaleve të posaqme, tregojnë sa akuzat tonë nuk janë të pabaza, por se kjevi ka mundësi për t'i produar këto armë. Si lidoj që jetë rezultati i konfliktit, shumica e liderve europian zotohen se do të vazhdojnë të ndimojnë Ukrajinën. Kancelari Gjerman Olaf Scholz ka bërë thyrje për një plan marshall për rindërtimin e vendit që si pas ti ka të ardhme europiane.